Procesi i vaksinimit në Kukës është tri në gjatë jasë administrative të qarkut të Kukësit. Ky proces vaksinimi aktualisht po zhvillohet me vaksinën kineze Sinovac për moshat mbi 70 vjeç. Të moshuarit u paraqiten pranë qendrës shëndetësore të fshatit Qemri, aty ku morën dozën e parë të vaksinës. Sipas uzimeve të personelit mjekësor, ato qëndruan 20 minuta pas bërjes së vaksinës për të qenë më të sigurt për ndonjë efekt të moshës anësor. Vaksina Sinovac, edhe pse nuk është certifikuar nga Agjencia Ndërkombëtare e Banave EMA, nuk ka stepër për të moshuarit për të injektuar me këtë vaksinë. Jam shumë mirë, nuk një jasë në një vadhim, asë senë, asë si ma së vone, asë senë, në regullë dhe gjo, me dëshirë bona. Ato u shprehen se nuk kemi frikë nga vaksina kineze. Jo, s'kam pas të ikë. Në kina po në vaksina tje, sa herë që kina po, po jo për këta të shahera po, për të që po e po një që si më Tahiri, 75 vjeç, thotë se nuk të të bëjë vetëm dozën e partë të vaksinës. E kam prejt me entuziazëm, a dhe dozën e dy do me të vaj. Para vaksinimit, personeli mjekësor u kujdes që të plëcohet formulari i vaksinimit për çdo person. Po plëcojmë formularin e vaksinës, morim anamnezën, numrin e lotit dhe me datë linje me gjitha. Mjeku i familjes, Bajram Morina, tregon se vaksinimi në zonjës administrative ka lehtësuar edhe më tepër procesin, por problem e mbeten kushtet të duara të godinës ku kryhet vaksinimi. Ka ndiku për mirë, vaksinimi në njësit administrative ka ndiku për mirë, sepse normalisht banorët s'ka në dhe mundësi me shku gjithë në Kukës, në apliku vaksinat. Ne pavarësisht se me kushte pak më të vështira, sepse qendra shëndetësore është në punë seksual dhe jena detyruar me bë në këto kushte që e shërni ju, por në zitë tjera i kanë bënë gjitha. Nga fillimi i procesit të vaksinimit në Kukës janë rreth 3000 të vaksinuar, ndërkohë kujtojmë që janë vaksinuar rreth 500 doza të bardha të Kosovës.